jam autorizuar nga kryeministri që ne hyjmë negociat me të përndjekurit, me ata që janë duke zhvilluar grevën e dytë. Për grevën e parë janë takuar me Ministrinë e Administratës Publike. Unë personalisht e kam shumë të vështirë që për njerëz që gjykata i kanë nxjerrë fajtor, siç ishte drejtori i ndihmës ekonomike që kishte lënë 106.000 familje shqiptare 6 muaj pa ju dhënë ndihmën ekonomike dhe kishte përdorur në fushat, apo se dikush tjetër që ishte me gjimnazist dhe abuzonte pensionet Gjirokastër, apo se dikush tjetër që duhet ruante kempin dhe e vidhte kempin duke i shkaktuar buxhetit shtetit një dëm 16 milion lekë, nuk kam çfarë diskutojmë. Me të përndjekurit patjetër që kemi çfarë diskutojmë. Po para se të diskutojmë me të përndjekurit dhe para se të dëgjojmë gjithë kërkesat e tyre, duhet i marrim kërkesat me radhë. Spari është shumë e rëndësishme që të flas me një të përndjekur. Pra nëse qeveria ka vënë një ministër për të negociuar, të përndjekurit në grev duhet nxjerrë një të përndjekur. Një njerëz që përveç se ka qenë i shiks, nuk ka bërë as i ditë burg dhe shpronari i të gjithë dyqaneve që ju shihnin katin e parë të institutit të përndjekurve, nuk mund të jetë përfaqësues.